Agron Mala e Kastriot Gura do të vjojnë të mbajnë postet e kryetarve të bashkive Matë dhe Librazhd. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi se kryebashkiakët nuk gjenden në kushtet e ndalimit të ushtrimit të funksionarit publik. Me 5 vota, pro, konstatimin se Zoti Agron Rufat Malaj, me funksion kryetari bashkisë Matë, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit parashikuara nga Ligji 138/2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Zoti Kastriot Hasan Gura, me funksion kryetari bashkisë Librazhd, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit parashikuara nga Ligji 138/2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Diskutimin në tavolinën e KQZ-s u përqendrua më së shumti tek rasti i Agron Malajt, një figurë kontroverse marrë shkas nga pozicioni i tij në ngjarjet e 21 janari 2011, kur ishte pjesë e grupit të gardistëve që u përballën me protestuesit. Malaj është lakuar shumë nga politika, sidomos nga Partia Demokratike, e cila iniciojë kërkesën drejtuar prokurorisë së përgjithshme për shkarkim, pasi sipas saj rezultonte i dënuar me 10 muaj për armbajtje pa leje në vitin 1999 dhe i jetuar për ngjarjet e 21 janarit. Në mbledhjen e KQZ-s, nën kryetari Denar Biba argumentoi se pse komisioni nuk duhet të vendoste për largimin e Malajt si kryebashkiak. Sipas tij, prokuroria ka hetuar figurën e Malajt në kohën kur ai mori detyrën e drejtorit të drejtorisë rajonale të OSHE-s në Burrel dhe vendosi të mos e ndalonte të ushtronte detyrën përkatëse. Po ashtu Biba solli në vëmendje se vetë KQZ me vendim unanim ka lejuar kandidimin e Malajt në zgjedhjet lokale të 2019-s pas verifikimeve ligjore. Kështu që në respekt të këtij vendim, të kësaj vendimare të prokurorisë, sipas të cilës penaliteti ndalesa e këtij zotërisë ishte përfunduar në vitin 2010, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë një vendim, sikundër theksova, jashtëzakonisht shumë korrekt në 2019. Problemi është se ky vendim i Komisionit Qendror i Zgjedhjeve është në fuqi dhe sot e kësaj dite. Pra ne nuk mund të marrim një vendim ndërkohë që kemi një tjetër vendim tonin po në fuqi. Tek i njëjti argument bazoi qendrimin edhe përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste në KQZ Eridian Saljani. Gjaja është e gjykuar, rastet kur gjaja është e gjykuar ka forma vendimi, ju jeni në kozë gjykat, unë do jepen e sotim që ju mund të apushoni gjykime, për së se s'keni qa gjykoni se gjykuar, por vendim nga anë formale, KQZ duhet marri, dhe të shështerohen të gjitha akuzat e pa baza dhe pretendimet të cilat janë ngritur nga një subjekt. Kjo është një ndërmbledhjet e fundit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me këtë format përfaqësimi, pasi me reformën zgjedhore do të rikonceptohet tërësisht, duke u strukturuar me tre organe, kryekomisionerin, komisionin regulator dhe komisionin e ankesave dhe sanksioneve, si dhe duke vendosur një zëvendës kryekomisioner që do të ketë detyrën e zbatimit të teknologjisë në zgjedhje për identifikimin biometrik të zgjedhësve. Por siç duket, reformatimi nuk i ka shkuar për shtatë nën kryetarit aktual Denar Biba, i cili lëshoi një batutë teksa komunikoi me përfaqësuesin socialist në KQZ. Besoj, s'ka nevoj asë për në kryetar të një diskutojmë se... Pa me rakë se dojë bëni me një edhe dhe alë qaj ligjën e dhe kriminalizim, da i njësë.